Atëherë më mbrëma ju themi nga pikalimi kufitar Kosovë-Shqipëri, derisa kujtojmë që gjatë ditës së sotme Shqipëria dhe Kosova, pra të dyja qeveritë të dyja vendeve, gjatë ditës së sotme kanë mbajtur mbledhjen e përbashkët, e cila ka qenë mbledhja e 7 me radhë. Derisa kabinetet qeveritare të dyja qeverive kanë nënshkruar gjithsej gjatë kësaj mbledhje 16 marrëveshje. Njëra nga këto marrëveshje është ajo e nënshkruar midis Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë dhe Qeverisë së Republikës së Kosovës, e që ka të bëj me krimin e lecirave, pra në pjesën e doganës Kosovës dhe Shqipëris, për kalimin e maldrave midis të dyja shteteve. Për të kuptuar, pra se cili është se se kanë mipritur në fakt qytetarët këtë marrëveshje të nënshkruar gjatë ditës së sotme midis qeverive të dyja shteteve, ne sigurisht do provojmë të marrim edhe ndonjë mendim të qytetarëve, megjithëse shohim që nuk ka shumë fluks të veturave të cilët pra po kalojnë në këtë pikë kufitare. Afrohemi këtu. Përshëndetje, jemi live nga Kanal 10. Dhe shtëm ju pyet. Jemi live nga Kanal 10, dhe shtëm ju pyet se e keni mirëpritur marrëveshjen që është nënshkruar sot midis Kosovës dhe Shqipërisë për krimin e lecirave në. Asë nuk di se lloj gjoje, se çfarë marrëveshje kanë bërë. Po keni njohuri vetëm? S'e di. Në rregull. Megjithatë, janë kriju pra lecira për kalimet kufitare, sidomos për mallrat. Faktë po, shumë mirë. Kjo është gjë e mirë, se pak të s'ambonojnë. Faleminderit shumë atëherë. Inshallah heqim doganën, jo vetëm kaq. Inshallah heqim doganën, mos ket. Që të kalojmë mirë shumë. Faleminderit. Pra ishte një prej qytetarëve i cili potencoi që nuk ka një uri për marrëveshjet të cilat janë nënshkruar pra sot mes të dyja qeverive. Sigurisht ne do provojmë të marrim edhe ndonjë mendim tjetër, do vazhdojmë tutje. Gjithë moti pak është i ftohtë. Përshëndetje. A mund të më pyet? Jemi live. Ka edhe prej qytetarëve të cilët hezitojnë sigurisht të flasin. Provojmë prapë edhe këtej. Përshëndetje. Faktikisht po vrim që qytetarët janë duke hezituar të flasin. Kemi pak të vështirë në fakt të marrim ndonjë mendim. Përshëndetje. Mirëmbrëma, jemi live prej Kanal 10. Deshtë mi pyet si e vlerësoni njërën prej marrëveshjeve që është nënshkruar sot mes Kosovës dhe Shqipërisë për lehtësimin në pikën kufitare. Shumë mirë, faleminderit. Mirë. A mendoni që ka qenë vendim i duhur, edhe as dashur të mirë ndoshta edhe më herë? U dashur edhe ky kufi më ek. Që ajo e para duhet, mas anej vazhdojmë me tjera. Faleminderit. Faleminderit shumë atëherë. Do shkojmë edhe më tej. Të provojmë të marrim edhe dikë tjetër. Përshëndetje, jemi live nga Kanal 10. A mundem ju pyet? Se keni pritur vendimin mes Kosovës dhe Shqipërisë është marrë që është nënshkruar marrëveshja për lehtësira në kufi? Fare, nuk e di fare se kam që më gjithë që jam rrugëve. Nga cili vendjene? Nga Shqipëria, nga Tirana. Dhe të thotë nuk e keni përcjellur sot, nuk keni informacion? Fare, që më gjithë. Me që thotë, si me ndoni, si vlerësoni ju këtë marrëveshje që është arritur mes të dyja shteteve? Po nuk e di që marrëveshje është bërë. Për krimin e lehtësirave ka të bëjnë? Po normal që po. Të lehtësohen. Pra një pjesë e qytetarëve edhe nuk po kanë fare një uri për marrëveshje të cilat janë nënshkruar gjatë ditës së sotme pra mes të dyja qeverive, asaj të Kosovës dhe asaj të Shqipërisë. Sigurisht do provojnë të marrim edhe ndonjë qendrim tjetër, megjithëse po e kemi pak sa të vështirë, sepse shumë qytetarë edhe po hezitojnë të flasin, madje disa prej tyre nuk po hapin as drejtoaret e veturave. Mund të shkojmë këtej, ndoshta? Përshëndetje. Opa. Shumë problem se duket e kemi. Përshëndetje. A mund të më pyet? Jo. Pra, faktikisht morëm disa prej mendimeve të qytetarëve, derisa disa prej tyre u potencuan që kanë mirëpritur këtë marrëveshje ndërmjet qeverisë së Kosovës dhe qeverisë së Shqipërisë, teksa disa prej tyre pra nuk kishin fare informacion. Ndërkaq që kujtojmë që mbledhja të cilën e kanë bajtur pra të dyja qeverit ka qenë mbledhja e 7 me radhë, teksa përveç kësaj marrëveshje sigurisht janë nënshkruar edhe 15 marrëveshje të tjera e që kanë të bëjë pra me çështje të ndryshme. Njëra prej tyre është për procesin e lehtësimit të njohjes së diplomave,
teksa një tjetër është për hapjen e pikave kufitare në Kukës dhe Dragash. Më pas marrëveshje tjetër që është arritur gjatë mbledhjes së sotme është edhe ajo për studimin e fizibilitetit për segmentin Hekurudhor Durrës Prishtinë, pra sigurisht ka edhe një numër tjetër të marrëveshjeve të cilat janë arritur gjatë ditës së sotme mes të dyja qeverive. Nëse nuk keni diçka për të pyetur ose për shtuar, ne po e kalojmë linjën në studio. Faleminderit shumë Fjolla për këtë lidhje të drejtë për drejtë nga pikë kalimi kufitar i Kosovës me Shqipërinë.